Në vazhdim së bashku do të përcjellim një mëson të veçantë për të gjithë ne prezent dhe për të gjithë ata qytetarë që na ndjekin përmes mediave kudo në botë. Do të shohim së bashku parakalimin e kuadrateve të forcës sigurisë Kosovës dhe të policisë së Kosovës. Në këto kuadrate janë të rreshtuar dje me vajza që me punën dhe përkushtimin angazhimin e tyre po na bëjnë krenar ne si shtet. Forcën e sigurisë dhe policinë e Kosovës kudo që janë, me angazhimin e tyre si brenda dhe jashtë vendit. Me këtë parakalim të ushtarëve policëve të Republikës sonë, ju urojmë të gjithë qytetarëve kudo që janë gëzuar 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Republikës Kosovës. Ju ftoj t'i përcjellim së bashku parakalimin e ushtrisë dhe policisë Kosovës. Komanda e doktrinës dhe shërbimit, organizon dhe drejton përgatitjen, trajnimin dhe kualifikimin e vazhdueshëm të personelit të Forcës Sigurisë Kosovës. Me qëllim të përmbushjes së misionit të Forcës Sigurisë Kosovës.
Policia ushtarake ofron shërbime policore në mbështetje luftarake për komandat dhe njësi të forcës sigurisë Kosovës.